Përshëndetje të gjithë ju që doni të bëni të mirën. Zoti, kur na krijoi, na bëri që ne të lëvizim, të zhvillohemi, të transformohemi. Ndryshe nga bimësia, që aty ku mbin dhe lëshon rrënjët, aty dhe thahet. Por ne nuk jemi bim. Kjo është një nga kujtesat më të vlefshme që mund t'i japim vetes. Ne nuk jemi të rrënjosur, nuk jemi të bllokuar. Nuk jemi të detyruar të qëndrojmë aty ku nuk ndihemi mirë me veten tonë. Nëse nuk ju pëlqen vendi ku jeni sot, ju keni mundësinë të lëvizni, keni mundësinë të përshtateni, të rriteni dhe të zgjidhni diçka ndryshe. Asnjë situatë nuk është e përhershme. Dhe asnjë rrethan nuk ka fuqi t'ju mbajë në vend. Nëse ju vendosni të ecni përpara. Ndoshta nuk ju pëlqen ecuria e punës suaj. Ndoshta jeni të pasigurt për të ardhmen tuaj financiare, ose mbasi jeni të lodhur nga rutina që nuk ju sjell më qetësi. Mos e detyroni veten. Çdo gjë mund të ndryshojë, nëse ju jeni gati të bëni hapin e parë. Në komunitetin tim kam parë shumë njerëz të ndërtojnë transformimin e tyre, duke krijuar më shumë kohë për familjen e tyre, për fëmijët e tyre, duke punuar me fleksibilitet, duke krijuar një burim të dytë të ardhurash, duke ndërtuar siguri për vitet që vijnë, ose duke rizbuluar ëndrat që keni lënë pas. Prandaj, nëse sot ndiheni se diçka në jetën tuaj është e rëndë, e ndenjur, ose thjesht kërkon rifreskim, kujtoni këta. Ju nuk jeni bim. Ju keni të drejtë të doni më shumë, të ndryshoni drejtim dhe të ndërtoni një jetë që ju përfaqëson. Nëse ky mendim ju prek dhe dëshironi të dini më shumë për mënyrat se si mund të hapen mundësi të reja, komentoj info dhe unë jam gjithmonë e gatshme të ndaj përvojën time me ju dhe rrugën që unë vetë po ndjek. Mirupafshim.